Përshëndetje mishtë Rreze Dielli, mirëmëngjes, mirë se erdhët. Ja po takohemi edhe sot bashkë në këtë ditë të parë të javës. Duke qenë se jemi në ditën e parë të javës, unë ju uroj një javë të mbarë që të gjithëve dhe një muaj të mbarë gjithashtu, pasi tashmë kemi hyrë në muajin e fundit të këtij viti, në dhjetor. Po na afrojnë sigurisht dhe festat e fund vitit, kështu që besoj që dhe hapësirat që na ofrojnë këtu në Rreze Dielli do të jenë pjesë e rëndësishme e ditëve tuaja dhe planeve. Mirë, jemi në pjesën e parë, në këtë pjesë ku ju tashmë jeni mësuar që merrni informacione të shkurtra kulturore duke nisur nga titujt e gazetave duke përfunduar me almanakun dhe me momente të tjera të rëndësishme. Un pa humbur kohë do të lexoj titujt kulturorë të disa prej gazetave kryesore të ditës së sotme, duke filluar me gazetën Panorama. Në fakt do ta nisim me dosierin në gazetën Panorama, ku mund të lexojmë: Cia në vitin 1949, zbarkimi i parë i komandove nga Malta në Shqipëri. Dokumente shërbimit sekret amerikan për operacionet sekrete. Raporti siguruar nga agjentët amerikan në radhët e zbulimit grek për grupet e para britanike në vendin tonë. Vijojmë në faqen tjetër, komandot e vrarë në vitin 1949. Interviste kolonelit David Smiley me majorin e zbulimit grek Zotos për fatin e operacioneve në Shqipëri. Shërbimi grek zbuloi radiolojën e sigurimit me Etem Çakon. Vijojmë në faqen tjetër. Digitalizohet hylli i dritës, ekspozit me rastin e 100 vjetorit, ekzemplar të revistës në bibliotekën kombëtare. Ardian Ndreca, s'ka kufizime fetare, si shërben politikës kriteri i vetëm shkencor. Umbushën plot 100 vjet nga koha kur hylli i dritës u botua me qëllimin për të qënë një dritë kulturore dhe vedijeje kombëtare. Shojmë dhe në foto zëvëndës Ministrin e Kulturës, zotin Zefçuni, Aurel Plasarin, drejtorin e Bibliotekës Kombëtare, Ardian Ndrecën, dje në këtë ekspozit për hyllin e dritës. Vijojmë pak më tej me një tjetër shkrim, Çmimet Kombëtare Letrare 2012, shpallen kandidaturat. Prej muajit mars, juria ka vlerësuar prurjet në lëmin letrar. Nga shqyrtimi i veprave të një viti rezulton rënja e cilësisë së romanit dhe rritja e përkthimit. Një rënje në gjininë e romanit dhe përmirësim në cilësinë e përkthimit. Kemi dhe listën me kandidatët për çmimin letrar të vitit 2012. Romani Tregimi Poezia, autor debutues për kthimet, kritikat letrare, eset dhe letërsia për fëmi. Ndërkohë që kemi të publikuar dhe emrat e antarve të juris, Visar Zhiti, Durata Shehri, Bardhy Londo, Flutura Açka dhe Romeo Çolaku. Gjithashtu kemi dhe shkrimin e fundit, Na vjen vdekja e personajit si munges kuptimi nga Agron Gjek Markaj. Këto kanë qënë edhe shkrimet kulturore të gazetës Panorama të ditës së sotme. Kemi përfunduar me këtët përditshme, do të ndalemi tani tek gazeta Shqip. Në gazetën Shqip mund të ledzojmë pasioni vdekje prurës për makinat. Paul Walker, paraj sa fitoi një ëngjël. Jeta, filmat, pasionet dhe aksidenti i aktorit amerikan, humbjen e të cilit Hollywoodi po e vajton dhe do të ndjej për shumë ko. Shojmë dhe automjetin e aksidentuar, ku humbi jetën aktori Paul Walker, e shojmë dhe në foto. Gjithashtu, kemi dhe një biografi me rolet e ti dhe shprehjet thëna prej aktorit Paul Walker. Vijojmë në faqen tjetër. Suplementin ndryshe na sjell kuriozitete për metalin e aluminit, metali që thjesht vijon të na shërbej. Alter egoja e metalit të butë dhe të farkëtueshëm oksidi është oksidi i aluminit, i cili formon një lëkurë mbi metalin e pastër në momentin që ai ekspozohet në ajër. Dhe bën më pak gjasa që një avion të marr flag, bëhet fjala edhe për materialin e përdorur në avionët. Është zbuluar vetëm 200 vjet më parë dhe alumini po gjen gjithnjë e më shumë përdorime në botë, ka cilësi unike të elasticitetit dhe fortësisë dhe është jashtëzakonisht shumë i lehtë dhe gjendet me bollok. Kemi edhe disa fakte kryesore për aluminin si simboli, numri atomik dhe pesha e tij. Vijojmë në faqen tjetër në gazetën Shqip, shkrimi i fundit, të çmendesh pas Wagnerit. Është një shkrim që na vjen nga Monika Shoshori Stafa në lidhje me
veprën operën e Richard Wagnerit, e cila së fundmi gjeti vend dhe në skenën e teatrit kombëtar të operas dhe të baletit me artistë të huaj dhe shqiptar në 200 vjetorin e Wagnerit. Këto kanë qenë dëshkrimet e kulturës për ditën e sotme. Shpresoj që të keni marrë paksa informacion në lidhje me faqet kulturore që ne sapo ju referuam. Do të ndalemi tani në një tjetër moment, do të kthejmë vëmendjen tek almanaku i ditës për të parë se çfarë momente është të rëndësishme ngjarje dhe personazhe nga periudha të ndryshme historike dhe nga fusha të ndryshme kanë lidhje me datën e sotme. E ndjekim bashkë. Dhjetor 2013, Dielli ka lindur në orën 6:48 minuta dhe do të perëndojë në orën 16:12 minuta. Kozja ditore do të jetë 9:23 minuta e 45 sekonda. Ibrahim Rugova lindi në fshatin Cerm, komuna Istogut në vitin 1944. Ai ka qenë politikan kosovar si dhe presidenti historik i Kosovës. Doktor Ibrahim Rugova u zgjodh presidenti i Republikës së Kosovës. Gjithashtu ai u rizgjodh presidenti i Kosovës në zgjedhjet e mbajtura në mars të vitit 1998. Në përvjetorin e vdekjes së tij, më 21 janar të vitit 2007, ai u dekorua me urdhërin Heroi i Kosovës, titulli më i lartë në vendin tonë që u jepet figurave historike shqiptare dhe të Kosovës që kanë bërë vepra trimërie për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Visarzhiti lindi në vitin 1952 në Durrës dhe është shkrimtar i njohur shqiptar. Libri i tij i parë me poezi Kujtesa e ajrit u botuar në Tiranë në vitin 1993, i cili përfshinte disa poezi. Më pas, Hedh një kafk te këmbët e tua u botua vitin e ardhshëm. Ai ka shkruar edhe shumë tregime të shkurtra, të mbledhura në dy vëllime dhe ka përkthyer në gjuhën shqipe vepra nga Garcia Lorca dhe poeti italian Mario Luzi. Gjithashtu, ai ka qenë në rolin e ministrit të Turizmit, Kulturës, Rinisë dhe Sporteve deri në shtator të vitit 2013. Maria Callas kujtohet si një nga emrat më nëzë të muzikës e përket viteve 900. Callas është konsideruar si nga këngëtarët më të mëdha të muzikës lirike të gjitha kohrave. Përveç karrierës së saj si këngëtare, ajo kujtohet edhe për historinë e saj me multimiliarderin Onassis, i cili e detyroi të largohet nga skena në vitin 1961 për të rikthyer sërish, por jo me të njëjtën famë, deri në shfaqjen e saj të fundit në vitin 1974 në Japoni. I lindur në Reggio Calabria në vitin 1946, Gianni Versace ka qenë një nga stilistët me famë botërore dhe themeluesi një prej shtëpive më të njohura të modës italiane. Që në vegjëli, ai ka treguar pasionin e tij për modën duke punuar në ateljene së ëmës. Më pas, stilimet e tij do të bënin gjiron e botës, duke i veshur emra të njohur si Linda Evangelista, Naomi Campbell, Claudia Schiffer e të tjerë. Versace u vra përballë shtëpisë së tij në Miami. Britney Spears konsiderohet si princesha e muzikës pop, titull të cilin e ka merituar nëpërmjet hiteve të saj, të cilat janë të ndërkombëtarizuara. Disa nga këngët që kanë bërë të njohur janë Baby One More Time, Oops I Did It Again, Womanizer e të tjerë. Përveç këngës, Spears shuhet edhe për aftësinë e saj në kërcim, gjithashtu është përfolur shumë për jetën e saj private, pasi ka pasur mjaft ulje dhe ngritje. Fjala e urtë: kur del dielli të gjithë e dinë nga bie lindja. Kuriozitet. Disa pasqyra, drita LED dhe pa kreativitet ka mjaftuar që një kabinë e dëmtuar 70 vjeçare të kthehet në një fenomen ndërkombëtar. Artisti Philip Smith ka bërë shtëpinë e pasqyrave, e cila në pamje të parë duket e tejdukshme. Instalimi i quajtur vendit e dukshëm ndryshon pamjen në varësi të ditës. Në saj të pasqyrave kur dielli shkëlqen duket transparente, ndërsa natën errësohet dhe kuadratet e gjelbra dhe të kaltra qëndrojnë si dyere dritare. Qëllimi ishte bashkimi me shkretëtirën në ndryshimet e heshtura që janë aty. Kur përshtateni me shkretëtirën, projekti fillon të zhvillohet para syve tuaj, është shprehur artisti.
Ndërkohë që në momentin e fundit në pjesën tonë të parë ne do të jemi në një bisedë këtu së bashku me zotin Agron Deliu, i cili është ekspert i monitorimit të cilësisë së ajrit në Institutin e Shëndetit Publik dhe ne do të vazhdojmë të diskutojmë për çështjen e pikërisht të monitorimit në ajrin e qytetit të Tiranës apo jo zoti Deliu. Faleminderit që jeni këtu dhe sot. Po, Ne kemi bërë biseda të tjera bashkë, besoj shikueset që janë të rregullt në Rreze Dielli, janë mësuar që ne u bëm më shumë se një javë që diskutojmë për cilësinë e ajrit në Tiranë, se si mund të përmirësohet ajo dhe se si mund të monitorohet, apo jo, kemi të reja në lidhje me këtë pjesë. Po, fillimisht, për çdo lloj përmirësimi të cilësisë së ajrit i shërben njofja e gjendjes. Dhe në këtë drejtim, kemi një gjë të re në Tiranë. Si që u thash herën e fundit, në Tiranë, duke filluar nga java e fundit, ka filluar ekspozimi i përmbajtjes së katër ndotësave kryesore të ajrit, që janë grimcat dhe grimcat shumë timta, dy oksidi azotit dhe ozoni, në dy pika. Njëra pikë është pranishkin e ma Partizanit, në një ekran të madh ngjitur me bankën Kredinc, dhe pika e dytë është në Po kështu në një ekran të madh në zonën e bllokut ngjitën me bankën Kredinc. Dhe këto monitor funksionojnë mirë. Këto monitor janë marrin të dhëna online që updatohen ose që rinovohen çdo gjysmore nga dy stacion nga stacioni automatik i qendrës së Tiranës. Pra, ka një stacion në qendër të Tiranës dhe një stacion në oborrin e pasëm të Institutit të Shëndetit Publik të afër kinostudios. Që punojnë pa ndërprerje dhe që masin cilësinë e ajrit. Është një gjë e re për Tiranën, si në shumë qytete të tjera të Evropës, që njerëzit mund të shohin çdo gjysmore vlerat e këtyre katër ndotësave. Pra, çdo gjysmore këto vlera janë le të themi janë të dhëna të drejtë për drejta që rifreskohen dhe na japin informacion për cilësinë e ajrit në momentin ku ndodhemi. Sigurisht ne jemi munduar të marrim dhe tabela të mbrëmë për shembull, ku gjendja nuk duket dash kritike, pasi ngjyra jeshile, siç na keni thënë, është e parametrave optimal. Po. Si që thash, ne i përshkruajmë në mënyrë që këto të bëhen më të qarta për publikun, që nuk është e domosdoshme të jetë një publik profesional, ne i përshkruajmë gjendjen e cilësisë së ajrit të këtyre parametrave me ngjyrat e trafikut, është një praktikë e njohur sot në botë. Pra, kur ngjyrat e këtyre kolonave të ndotësve janë jeshile, gjendja është mirë. Kur ngjyrat janë të verdha, gjendja është ashtu, domethënë është një gjendje që për momentin mund të konsiderohet mesatare, dhe kur ngjyrat janë të kuqe, ndonjëri prej tyre, gjendja është keq, është e rrezikshme. Dhe këto ngjyra shërbejnë për njerëzit që kanë kryesisht probleme me frymëmarrjen, domethënë të smur me azëm apo me smundje respiratore. Në fakt në qytetet kryesore në Europë ju mund të na thoni se si funksionon, është kthyer në një kulturë siç secili prej qytetarëve europian merr informacion për parashikimin e motit. Ata kanë dhe një kulturë në lidhje me cilësinë e ajrit në qytet. Po, pikërisht për të ruajtur shëndetin publik, pra shëndetin e njerëzve, ata si që japin kohën në mëngjes, apo në internet, po të shikoni, ato transmitojnë dhe cilësinë e pritshme të ajrit atë ditë. Edhe me rekomandimin për katës. Pra, duke ditur një gjendje meteorologjike të caktuar, si do jetë, parashikohet edhe si do jetë cilësia e ajrit në atë ditë. Dhe ata japin, dhe këte mendojnë të bëjmë dhe ne duke filluar mas një dy javësh, ata japin këshilla për publikun e gjërë. Pra, njerëzit janë me azëm, nëse parashikohet që përmbajtja e grimcave të imta për më 2.5, po themi ato që depërtojnë thellë, parashikohet të jetë në nivelin e verdh apo të kuq, ata këshillojnë që njerëzit që kanë probleme të tilla të organeve të frymëmarrjes të evitojnë daljen për jashtë apo daljen pranë pikave më të rënduara të trafikut. Në këto momente të pikut, po. Në pikut. Dhe piku zakonisht është në mëngjes dhe në darkë. Pra në orën 8 deri në orën 9 është piku i mëngjesit që njerëzit kanë lëvizje më të madhe me makina dhe gjithashtu në darkë rreth orës 5 deri në orën 8. Besoj që kjo gjë nuk shërben vetëm për një ndërgjegjësim qytetar, por besoj të shërben edhe do të shërbej, pasi është një premisë e mirë që edhe politikat shtetërore të ndryshojnë
pozitivisht në lidhje me këtë aspekt, ju si mendoni? Po, kjo I shërben pikërisht asaj që thatë ju, pra veç ndërgjegjësimit publikut për të ruajtur veten sa të ketë mundësi, kjo I shërben edhe vendim marrësve ose politik bërësve që të shohin gjendjen reale të cilësisë së ajrit edhe të shtyjnë apo të avancojnë vendime edhe masa që ndihmojnë përmirësimin e cilësisë së ajrit. Si mendoni ju, cilat mund të jenë masat më emergjente për të marrë në lidhje me përmirësimin e cilësisë së ajrit? Duke u nisur nga një shprehje që ju vetë na e thatë që është cilësia e keqe e ajrit është një vrasës I heshtur. Po, kjo është një shprehje që unë kam huazuar nga anglezët, sepse ai është dhe vendi me problemet më të hershme të cilësisë së ajrit, si vendi më I vjetër industrial I Evropës. Dhe ata e përdorin këtë sepse njerëzit shumë herë nuk e kuptojnë se çfarë rëndësie ka cilësia e ajrit jo e mirë. Dhe në bazë statistikave del një numër që jep rritjen e sëmundshmërisë dhe rritjen e vdekshmërisë nga rritja e përmbajtjes së ndotësve të ajrit. Dhe unë mendoj që ky hap I parë real që po bëhet në Shqipëri dhe në Tiranë për informimin më të mirë të publikut do t'i shërbej pikërisht forcimit masave për përmirësimin e cilësisë së ajrit, që janë pastrimi më I mirë I rrugëve, shtrimi më I mirë I rrugëve në mënyrë që pastrimi të bëhet me larje, sa një pjesë e madhe e grimcave krijohet nga risuspendimi apo nga ngritja e plurave të rrugëve, nga trafiku. E dyta është përmirësimi I cilësisë karburanteve që përdoren nga makinat dhe e treta, masat më njëherë, është kontrolli më I mirë I motorëve, I gjendjes teknike, I gjendjes teknikëve të automjeteve. Në fakt, të gjitha këto janë tema që nuk është se nuk janë diskutuar, po diskutohen dhe lihen pezull. Ndoshta ky veprim që po bëhet mund të shtyjë në hapa më përpara drejt përmirësimit të këtyre elementeve, të cilët janë në shtylla kryesore apo jo. Ne në fakt kemi edhe disa statistika në lidhje me problematikat aktuale apo po I shohim. Kjo është vetëm thjesht për të treguar qytetarëve, po. Në këtë moment është gjendja si është tani, është gjysore, do të thashë që updatohet. Pra, po të shikoni, ajo e para që është e verdhë janë grimcat e ashpra. Ajo e dyta janë ngrimcat e imta që vinë kryesisht nga makinat me naft, dizel, ajo është e kuqe në këtë moment. E treta është dy oksidi azotit që prapë është I kuqë dhe që lidhet me shkarkimet e makinave. Pra zona e qendrës ka një trafik mjaft të dëmtuar tash. Dhe e katërta është ozoni që është jeshil. Ozoni ka një rregullsi tjetër, ozoni është më I lartë në verë. Ka të bëjë me stinën, po? Po, ka të bëjë me stinën. Ozoni është më I lartë në verë dhe është më I rrezikshëm në verë, kur ka rrezatim diellor të bollshëm dhe temperatura të larta. Pra, me atë grafik që ne treguam dhe që po shohim aktualisht, gjendja duket shumë problematike. Ju thatë që në këtë moment është kjo koincidon edhe me pikun e lëvizjes. Në këtë moment gjendja në qendrën e Tiranës për tre ndotësa është mesatare deri e keqe. Në emision e kaluar, unë kujtoj që ju tha që të po bëhen përpjekje që të shtohet dhe numri I stacioneve, që edhe në pikat të tjera, në krye qytet, të ketë mundësi që të maten këto parametra që sigurisht të ketë edhe një matje më të saktë në qytetin e Tiranës. Po, ju keni drejtë. Ka disa norma ndërkombëtare që lidhin numrin e stacioneve që monitorojnë apo që masin cilësinë e ajrit me numrin e popullatës të një qyteti. Dhe norma e përafërt është një stacion automatik për 250.000 banorë. Pra Tirana I bie që të ketë 3 deri 4 stacione. Dhe dy stacionet e tjera duhen vendosur në zona, njëri në qendër, siç ju thash, njëri është në oborin e Institutit Shëndetit Publik nga mrapa. Një duhet vendosur diku në zonën e 21 dhjetorit. Ata është një moment edhe një diku në zonën e Laprakës që ka atë pjesën tjetër të re të qytetit. Pra, të gjitha këto bashk në bazë të një programi kompjuterik mund të kombinohen dhe të japin edhe një vlerë mesatare për të katër pikat. Po kjo I takon të ardhmen se kjo lidhet me financimet tjera. Në fakt, kjo që thatë ju, duke përmendur dhe dy pika nevralgjike ku lëvizjet shpeshherë janë dhe problematike, siç është zona 21 dhjetori dhe zona e rrethrotullimit ose afër Laprakës, aty trafiku gjithmonë është problematik, gjithmonë ka një mbingarkesë në trafik për sa I përket makinave, kështu që ndoshta do të jenë tregues më të qartë nëse shtohet numri këtyre stacioneve. Po, ne kemi biseduar edhe me përfaqësues të bashkisë, edhe
me përfaqësuesit e Ministrisë së Shëndetësisë, institucion cilin ne nga i cili varemi, që të planifikohet që të shtohen një dhe, ose dy stacione të tjera në një afat sa më të shpejt mundshëm, pikërisht për këtë qëllim, për të patur një pamje më reprezentative apo më përfaqësuese të cilësisë vërtetajrit në Tiranë. Zotë Dielli, unë ju falenderoj, ne do të kemi dhe biseda të tjera së bashku, ku do të ndihmojmë te për qytetarët e Tiranës dhe ku shpresojmë që zërin të shkojë në vesh të dur për sa i përket ndryshimit të politikave qeverisë në lidhje me këtë drejtim. Unë ju falenderoj shumë dhe uroj punë të mbarë atje ku ju punoni në Institutin e Shëndetit Publik. Faleminderit. Miqtë e mi, dhe unë ju falenderoj që na ndoqët në këtë pjesë të parë. Tani do të lidhem më një herë me redaksinë e informacionit, ku do të kalojmë linjën tek kolegja jonë Sadiela Olloni për edicionin informativ të këtij mëngjesi. Sadiela, mirëmëngjes, linja për ju.